Organizata e Shoqërisë Civile Horizonti i Ri organizoi konferencë me gazetar në të cilën u prezantuan rezultatet të hulumtimit, raporti i të rinjve ndaj medias. Ky hulumtim është kryer me të rinj shqiptar në Ulqin dhe Tuz, për të pasur një pasqyrë më të saktë mbi mënyrën dhe shkallën e përdorimit të medjave dhe teknologjive të reja të informacionit. Për realizimin sa më efikas të këtij procesi në teren, është përzgjedhur anketimi i opinionit publik si një formë klasike e hulumtimit. Pjesë e këtij projekti kanë qenë 30 të rinj nga gjimnazi i Ulqinit dhe gjimnazi i Tuzit, të cilët janë fuqizuar për edukimin jo formal mbi edukimin mediatik, i cili ka pasur për qëllim që t'i fuqizoj të rinjt në shkrim, leximin kritik, diversitetin e medjave, leximet e imazheve, t'i përmirësoj teknikat e tyre të komunikimit dhe të debatit, të identifikojnë dezinformatat dhe lajmet e rreme e të tjerë. Ky projekt zgjat për një periudhë 12 mujore. Në muajt e mëparshëm ne kemi zhvilluar sesione trajnuese me pedagog të gazetarisë dhe komunikimit për dhe gazetar profesionist, të cilët pesmarësit të cilët kanë pasur mundësi të marrin informacionet bazë mbi edukimin mediatik, si që është pavarësia e medias, liria e medias, censura, etika në media, funksionet dhe llojet e medjave e të tjerë. Vlen të theksohet që ky ka qenë projekti i parë që ne kemi punuar me shqiptar nga Ulqini dhe Tuzi bashkarisht. Pjesa më rëndësishme e projektit, pa dyshim që kanë qenë pjesa e hulumtimit, të rinjtë të cilët kanë qenë pjesëmarrës në projekt janë angazhuar në teren, të cilët paraprakisht normalisht që janë trajnuar për mënyrën se si bëhet grumbullimi i të dhënave në teren, teknikat dhe fazët e intervistimit e të tjera. Pyetësori për të rinjtë shqiptar në Maltezi përmbahet nga 15 pyetje të grupuara në disa seksione, kryesisht në tre seksione kryesore, për të kuptuar më mirë burimet e informimit të rinjve, mënyrën dhe nivelin e përdorimit të medjave nga të rinjtë dhe për të vlerësuar nevojën e tyre për edukimin mediatik. Kampioni në këtë anketim përbëhet nga 200 të rinjtë, siç e theksova dhe më herët nga Ulqini dhe Tuzi, të grup moshës 15 deri në 25 vjeçare. Ky kampion sigurisht që siguron një grup të gjertë të dhënave dhe analizave për të vlerësuar priret dhe perceptimet e të rinjve shqiptarë ndaj medjave në gjuhën shqipe në Maltezi. Marrëdhëniet e të rinjve me median janë shumë planshe dhe të gjëra, sa që është e vështirë dhe e pa mundur që brenda një anketimi apo hulumtimi të tillë të përfshihen të gjitha aspektet e këtyre marrëdhënieve. Për këtë arsye, jemi përpjekur që të përshim ato çështje që kanë qenë në fokus të interesimit tonë. Në këtë prizëm, të dhënat e përfituara nga ky anketim tregojnë për disa prirje apo tendenca të rinjve shqiptar në Malin e Zi në raport me median, teknologjitë e reja të informacionit, rrjetet shoqërore e tjerë. Ajo që duhet të theksohet është se ato janë pothuajse të ngjashme apo të përafërta me bashkëmoshatarët e tyre në vendet e tjera. Anketimi ose hulumtimi nuk ka pasur për qëllim që të hulumtojë edhe nivelin e varësisë së të rinjve nga mediat, teknologjitë e reja të informacionit dhe rrjetet sociale, pavarësisht se në mënyrë të tërthort janë fituar disa të dhëna edhe lidhur me këtë çështje. Secili prej nesh mund të ketë një perceptim të vet për këtë çështje që apo pyetje që kanë qenë objekti hulumtimit. Megjithat, të dhënat e anketimit na ndihmojnë për të mbështetur dhe përforcuar perceptimet tona ose për t'i kundërshtuar apo rrëzuar ato. Rezultatet e përfituara në këtë analizë ofrojnë një panoramë të qartë mbi mënyrën se si të rinj shqiptar në Maltëzi përdorin mediat dhe teknologjitë e reja të informacionit, por njëkohësisht këto të dhëna do të ndihmojnë edhe në hartimin e strategjive të ardhshme për të promovuar edukimin mediatik dhe për të plotësuar nevojat e tyre specifike në këtë fushë. Një nga rekomendimet tona në këtë analizë është që mediat në gjuhën shqipe duhet të jenë më shumë të orientuara nga kërkesat e audiencës së tyre, e veçanërisht nga të rinjt. Kjo na kupton që mediat në gjuhën shqipe në Maltezi duhet të përpiqen të ofrojnë përmbajtje më të përshtatshme dhe tërheqëse për këtë grup mosh, pra për të rinjt, duke marrë parasysh interesat e tyre, nevojat dhe preferencat e tyre. Nga ana tjetër, duke marrë parasysh tendencën në rritje të përdorimit të rrjeteve sociale dhe aplikacioneve mobile nga të rinjt, kemi nxjerrë edhe rekomandimin tjetër se mediat në gjuhën shqipe
do duhej të përdornin të gjitha platformet e disponueshme dhe kanalet moderne të komunikimit për të arritur audiencën e të rinjve. Për të arritur kjo objektiv, apelojmë të institucionet relevante të shqiptarve në Maltezi dhe subjektet politike që të mbështesin mediat në gjuhën shqipe si në aspektin profesional ashtu edhe në atë teknologjik. Ndërsa vetë të rinj pjesëmarrës në këtë projekt, cekin disa nga gjërat të cilat kanë mësuar gjatë realizimit të tij. Një gjë jashtëzakonisht e rëndësishme që ky projekt e ka poseduar ka qenë rëndësia që kanë mediat në jetën e të rinjve tanë, por njëkohësisht dhe roli i tyre, me që jetojmë ta quajmë në një civilizim të shfrenuar të botës, ku çdo gjë e kemi në pëllëm të dorës, edhe media luajnë një rol jashtëzakonisht të madh. Dhe ato kanë evoluar me kalimin e kohës dhe janë pasuruar me burime të ndryshme informatash. Dhe po pikërisht Horizonti i Ri ka ndikuar tek ne që të na mësoj se si të kemi aftësinë tonë të dallojmë dhe se cilat janë lajme të rëndësishme që ne duhet të marrim nga media. Eksperienca ime është se kam mësuar pak më mirë që të jem më e lirshme në të folur, edhe t'i kuptoj disa lajme, të dim të thithim ato informacionet kryesore, të dim të thithim lajmet që janë të rëndësishme dhe kryesore, dim dallojmë lajmet e rrema prej lajmeve që nuk janë domethënë të rrema, lajmeve të drejta, si më përpara si fëmijë që nuk e kemi ditur edhe fort mirë apo sakt të i dalojmë e lojmet nga njëri tjetri. Dhe si shifet edhe tek anketa që kemi bërë, analiza anketës, ku shumica të rinjve fokusuan tek rrjetet sociale dhe gjitha edukimin e tyre në bazë që formojnë a marrin nga rrjetet sociale, që edhe nuk është diçka aq e mirë. Si pjesëmarrës e këtij projekti, i cili ishte një eksperiencë e re për ne, por sidomos e re sepse kemi bashkëpunuar jo vetëm me bashkëmoshëtarët e Ulqinit, por edhe me bashkëmoshëtarët në TUS. Ishte një eksperiencë e re për ne dhe gjithashtu këtu kemi pasur mundësi që të ndajmë mendimet me njëri tjetrin dhe të shohim se sa kemi ato mendimet kritike të bashkëmoshëtarëve në gjithë malin e zi. Ky projekt posaçërisht na ka ndihmuar sepse si të rinj jemi, si të themi, mund të them naiv, dhe i thithim ato të gjitha informacionet siç i shohim i marrim ashtu siç janë, por duhet të dim se pas atyre informacioneve të cilat i kemi të dhëna fshihet diçka tjetër pas tyre. Analiza me të rinj shqiptar në Ulqin dhe Tuz u realizua në kuadër të projektit Fuqizimi të rinjve për edukimin mediatik dhe të munduarit kritik, mbështetur nga ambasada amerikane në Podgoricë. Thank you.